Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju do të përgatis një recetë tradicionale, festa e vitit ri po afron, pra ju e dini vetë kush është receta kryesore e tërhizës. Pra kemi gjelin e detit. Prandaj edhe unë sot përgatis recetën pikërisht për ju, që ju të më ndjekni te kanali im dhe ta gatuni siç e gatoj unë recetën tradicionale të gjelit të detit. Ne do ta shoqërojmë me përshesh. Për përgatitjen e kësaj recete duhen këta përbërës: gjeli i detit që është kryesori, ne kemi 3 kg peshk, gjalpin 200 g, 480 ml ujë, 150 g miell misri, 700 g miell gruri, një lugë gjelle krip, edhe pak në xhek të thatë se do t'ja hedhim tek përsheshja për të dhënë aromën e mirë. Pra tani do të bëjmë përgatitjen e kulaçit. Bashku millin e misrit me millin e grurit dhe i trazojmë bashk në mënyrë që të përhapen dhe të bashkohen uniform. Tani bëjmë hedhjen e kripës. Tham një lugë kripe, jo shumë të mbushur me pra një lugë rrafsh. Dhe marrim ujë. Kulaçin do ta bëjmë shumë të ngjeshur pra, dhe të fortë brumin. Prandaj nuk don shumë sasi uji, dhe unë e kam zgjedh pikërisht këtë sasi uji. Një herë përzim me lugë, derisa të fillojnë të trashet, masanej do ta ngjeshëm me dorë shumë. Që brumi ka fillu mu trash, heqim lugën dhe vazhdojmë të bëjmë me dorë. Dhe ngjeshim mirë. Tani nuk do ta përzim më të ena, do ta hidhim tek tavolina e gatimit, pra se do ta ngjeshim mirë. Ta bëjmë brumin sa më të mirë, që kulaçi jon të dalin shumë e mirë. Edhe brumi i kulaçit është bërë shumë mirë, pra këtë formë do japni si formë piramide. I fortë siç e shikoni. Tani do ta shtojmë, të japim formën e rrumbullakt, pra. Duke e ngjeshur me njërin dorë dhe me tjetrën dorë duke rregulluar. Tepsinë e kemi bërë gati, nëse nuk keni letër përpjekje, mund ta lyni pak me vaj dhe do ta vendosni në tepsi. Ja pra, dhe kulaçi është gati për furrë në temperaturë 180 gradë për 1 orë. Pra do të piqet avash. Kulaçin e kemi fut për të pjekur, tani vazhdojmë me gjelin, pra do ta marinojmë gjelin. Marinimi i gjelit, kemi thënë, do të bëhet pa asnjë erëz, sepse do gatojmë recetën tradicionale. Do të hedhim 2 lugë krip për gjelin që kemi ne. Nëse ke gjelin më të madh, çdo përbërës do ta shtosh më tepër. Dhe tani vendosim dorezat dhe vazhdojmë marinimin. Kemi vendosur dorezat, tani do ta marinojmë me krip dhe me gjalp. Kështu kemi që thënë, do të jetë marinimi, kurse të mbrëmshmet i kemi lërë dhe pastruar dhe i kemi lënë në gati, sepse do t'i fusim tek barku i gjelit në mënyrë që të piqen mirë, sepse na duan të përsheshin. Vazhdojmë nga puna. Fillojmë avash dhe lyjmë me gjalp në gjitha pjesët e trupit pra. Gjalpi nuk do të jenë shumë i shkrirë, as shumë i ngrirë pra, në mënyrë që të ngjitet mirë pas trupit gjelit. Tani e vendosim një sasi gjalpi, lyjmë edhe nga brenda, pra kemi thënë në çdo cep. Edhe këtu e fusim një sasi gjalpi tek gjuksi, në lëkurë pra, në mënyrë që të marrin shijen e mirë.
E kemi lyer në gjitha pjesë, siç e shikoni, si mrena dhe jashtë, edhe në lëkur ku kemi pas mundësi, ja kemi fut gjalpin gjithandej. Tani do ta kriposim me krip në gjithë sipërfaqen, pra. Në mënyrë që ta marrin kripen në gjitha anët. Gjithashtu e kriposim edhe nga pjesët e brendshme. Tani do t'i marrim edhe të brendshmet, pra, melçit, zemrën. I kriposim pak, jo shumë, sepse ka krip edhe brenda në. Dhe i futim tek barku i gjelit. Tani bëjmë qepjen e barkut në mënyrë që të zihet sa më mirë brenda, pra. Që mos i dalin avulli, po të zihet perfekt. Tani bëjmë lidhjen e këmbëve në mënyrë që gjeli të rrinë në pozicion të mirë, të rregullt dhe të piqet mirë. Do të bëjmë hedhjen e 3 gotave ujë ose 600 ml ujë nëse keni në shkallëzim siç e kam unë, ose 3 gota normale. Ujë zakonshëm ja hedhim tek tepsia. Ja, pra, gjeli tani është gati për furrë. Për koha që duhet për pjekjen e gjelit ton është 3 orë, sepse kemi 3 kg. Dhe kështu do të llogaritni edhe ju. Sa pesh gjeli keni, aq kohë duhet për pjekje. Ne në fillim do ta pjekim në temperaturën maksimale, derisa të marrin ngjyrë në të dy faqet, edhe këthe edhe në anën tjetër se do të na shikoni se do ta rrotullojmë, dhe më mbrapa do ta pjekim në temperaturë 150 gradë derisa të bëhet pjekja perfekte. Ja, pra, ta shikojmë. Shë sa bukur është pjek. Tani kulaçin do ta vendosim në këtë pozicion, në mënyrë që gjithmonë nëna tona kështu kanë pas vendos, të pushoj deri në momentin që të piqet gjeli. Skuqen e kam marrë. Tani do ta rrotullojmë, por do të kemi parasysh se gjatë kohës që piqet, do t'ja hedhim vazhdimisht nga pak lëng kështu, që të rrinë mishi i butë. Tani do ta rrotullojmë që të marrin faqe edhe nga ana tjetër. Në qoftë se lëngu ka avulluar, pra, gjatë pjekjes, mund t'ja shtojmë edhe një gotë ujë, në mënyrë që mos ta lëm asnjë sekond pa lëng taven. Pra, kulaçi është ftoftë, tani do ta bëjmë përsheshin. Përsheshin do ta bëjmë në copa të vogla, jo në copa të mëdha, pra. Ja. Është bërë shumë i mirë. Edhe gjeli i detit tani është pjek perfekt, siç po shikoni. Shumë mirë për 3 orë të plota. Edhe mishi është i butë shumë, sepse her mas here i kam hedhur lëngun sipër gjatë pjekjes. Nuk e kam pjek fare me letër alumini, ja u rekomandoj edhe ju, sepse del më i shishëm, dhe njëkohësisht do t'i shtoni ujë, sepse unë kam hedhur 3 gota ujë në fillim dhe gjatë pjekjes sa kam shtuar edhe 2 gota tjera, pra do ta shikoni. Do ta vendosim tigonin në zjarr, lëngun që kemi të gjelit detit, do ta hedhim tek tigoni dhe do t'i shtojmë edhe një sasi ujë tjetër, sa për sasinë e përsheshit që kemi ne. Tani do të marrim lëngun e gjelit të detit dhe do ta hedhim tek tigani që do ta bëjmë përsheshin. Pra, për sasinë e përsheshit që kemi ne, duhen 800 ml ujë. Kripën e kafis, tani do ta shtojmë edhe erëzën që tham i shkon kësaj recete, në një xhik i thatë, pra jo i njohur. Dhe sa të valoj, në atë moment që të valoj, do ta hedhim përsheshin dhe ta bëjmë gopë. Tani presim spangon e kuzhinës, pra që kemi lidhur këmbë, edhe këtu ku kemi bërë mbylljen me gërshon, dhe do të bëjmë nxjerrjen e të mbrëmshmeve të gjelit. Tani grim im të mbrëmshmet, siç e tham. Ja, pra, edhe lëngu i gjelit të detit po valon, edhe të mbrëmshmet i hedhin. Tani është gati për hidhjen e
në kulaçit që ta bëjmë për shishin. Receta e sotit sapo ka përfunduar. Duke ju falendruar shumë për njëjtjen që më bët, mos harroni ta gatuani gjelin e detit sipas modelit të zonjës Valbuna. Faleminderit shumë për njëjtjen që më bët, mos harroni të bëni subscribe dhe gëzuar vitin e ri, vit i mbar për të gjithë. Faleminderit.